Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizioni Klan, ku do t'ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Zëvendësnim sekretari amerikan I shtetit Matthew Palmer ka mbërritur në Tiranë me një agjendë e cila ka në fokus gjetjen e një zgjidhje pas krizës politike të krijuar me djegjen e mandateve nga opozita. Takimin e parë zoti Palmer e ka me kryeministrin Edi Rama, takim që sipas gazetares ton Elia Zotka pritet të nisë pas pak minutash në zyrën e vet kreut të qeverisë. Elia, cila është agjenda e këtij takimi nga ana e vet zotit Palmer, por edhe e qëndrimit të tij 2 ditor në Tiranë? Atëherë, zyrtari amerikan do ta nisi këtë takim të tij në Tiranë, të vizitë në Tiranë me një takim me kryeministrin Rama që do të zhvillohet në orën 16:00 pikërisht në zyrën e kryeministrit. Më pas, në agjendën e tij është parashikuar që ditën e nesërme të ketë takim edhe me 2 kryetarët e 2 partive të opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, për të përfunduar me një takim me presidentin e Republikës. Paradite është parashikuar edhe një takim I zyrtarit amerikan me gazetar që do të përfundojë me një deklaratë për shtyp. Ndërkohë, sigurisht që fokusi I këtij takimi me kryeministrin Rama, por dhe me krerët e 2 partive të opozitës, do të jetë kriza politike në vend, gjetja e një zgjidhje për këtë krizë. Duhet të theksojmë që zoti Palmer është pasuesi I zotit Brian He, I cili pikërisht në vitin 2017 erdhi në Shqipëri për të sjellë një zgjidhje për krizën që po kalonte Shqipëria në atë kohë. E qartë, mirë, a e ka një zgjidhje të tillë edhe zoti Palmer, pra a ka një platformë të gatshme për t'u paraqitur palëve? Duke qenë se palët janë shumë të rezervuara, si ambasada amerikane e cila është duke organizuar gjithë vizitën e zotit Palmer në Shqipëri, ashtu edhe përfaqësuesit politik në vend janë shumë të rezervuar për të treguar se ku do të fokusohen këto takime. Nuk di me siguri nëse do të ketë një platformë, siç ishte platforma e zonjës në Ulandë, e cila në vitin 2017 solli një platformë të shkruar për zgjidhjen e krizës. Gjithsesi, presim të zbardhet gjithë vizita e zotit Palmer vetëm ditën e nesërme, kur do të ketë edhe një deklaratë për shtyp. Gjithsesi, të gjithë ndërkombëtarët tashmë janë të fokusuar tek gjetja e një zgjidhje që do të ulë palët në dialog. Kryeministri Rama ka rënë dakord me propozimin e Bashkimit Evropian për një tryezë dialogu, por ai thotë që kjo tryezë duhet të fokusohet patjetër tek reforma zgjedhore. Deri tani nga Partia Demokratike nuk ka ende një përgjigje për propozimin e Ramës për ulje në Komisionin e Reformës Zgjedhore, që I ka lënë Partisë Demokratike një hapësirë në rolin e vazhguesit, por sigurisht duke bërë propozimet e saj për amendimet në kodin zgjedhor. E qartë, mbetet për të parë Elia se çfarë do të ndodhë në këtë takim që ka edhe në këto momente pra nga zyrtari amerikan me kryeministrin Edi Rama. Unë të falenderoj për këto detaje që na përcollën në studio, ndërkohë ne të nderuar teleshikues do të ecim më tej me të tjera informacione, ndonse në fakt ka tentativa të shumta për të zbutur këtë situatë, këtë krizë politike në vend dhe opozita është duke u përgatitur për protestën e 13 prillit, por vetë ndërkombëtarët kanë shtuar thirrjet për dialog. Bëhet fjalë së fundmi për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, I cili ka përsëritur thirrjen për kompromis mes opozitës dhe mazhorancës. Ura e bashkëpunimit ekziston, ka thënë Soreka, por palët duhet ta gjejnë atë. Faktori ndërkombëtar ka shtuar thirrjet ndaj mazhorancës dhe opozitës për të arritur në një kompromis lidhur me zgjidhjen e situatës politike në vend. Ambasadori I BE-s në Tiranë Luigi Soreka bën një tjetër apel, duke u shprehur se rruga e vetme për kapërcimin e krizës politike vjen përmes dialogut. Tani ka ardhur koha për kompromis. Qeveria dhe opozita duhet të takohen në mesin e urës. Unë besoj që ura ekziston, thjesht duhet të gjendet. Reforma zgjedhore është një tjetër arsye që sipas kreut të delegacionit të BE-s duhet I bëj bashkë mazhorancën dhe opozitën në një tryezë të përbashkët. Soreka tha se kishte ftuar qeverinë që të ndërmarrë disa hapa konkret sa I përket shqetësimeve të opozitës, lidhur me shitblerjen e votave që njëherëzi janë pjesë e rekomandimeve të OSBE-Odirit. Kur takuam qeverinë, e ftuam atë të bisedonte me opozitën në lidhje me reformën zgjedhore. E ftuam qeverinë të krijojë këtë dialog dhe të merren masa në ato fusha që janë në kompetencë të tyre, për të parë që nuk kishte nevojë për ndryshime legjislative. Kemi ftuar qeverinë të ndërmarrë këto hapa në atë fushë që ka të bëjë me shitblerjen e votave. Ka disa gjëra që mund të bëhen nga qeveria dhe këto janë gjërat që opozita ka kërkuar.
Thirrje për dialog mes palëve bëri sërish një ditë më parë dhe presidenti Meta, por qëndrimet e palëve duken ende larg. Për aq kohë sa opozita këmbgul në shkuarje në zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër dhe mazhoranca e refuzon kategorikisht këtë kërkesë. Partia Socialiste ka dorëzuar ditën e sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrim në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Afati i regjistrimit është data 21 prill. Asnjë parti opozitare nuk është regjistruar deri tani për këto zgjedhje. Pas daljes nga Parlamenti, opozita nuk ka dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve as propozimet e saj për antar në komisionet e administrimit zonal zgjedhor. Në prag të protestës së 13 prillit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur në kryesinë e SL-së blu ish deputetët e grupit parlamentar dhe Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Në mbledhjet e zhvilluara me dyert të mbyllura, mësohet se kryedemokrati ka kërkuar nga strukturat e partisë një organizim kapilar për të pasur një pjesëmarrje më të madhe se në dy protestat kombëtare të zhvilluara përpara kryeministrisë. Mësohet se në takim Basha ka ripërsëritur kërkesën për largimin e kryeministrit Rama dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Tubimi i së shtunës do të zhvillohet në orën 18 të pasdites, por deri më tani nuk bëhen të ditura detajet e kësaj proteste nga ana e organizatorëve. Prokuroria e krimeve të rënda ka kërkuar një dënim prej 18 vitesh burg për Kelmend Balilin, por përfundimisht ai pritet të vuajë 12 vite burg pasi i është pranuar gjykimi i shkurtuar. 12 vite burg ka kërkuar prokuroria e krimeve të rënda për Kelmend Balilin. Pas 3 seanca gjyqësore që shtyheshin për mungesë të avokatit, prokurori ka mundur të lexojë pretencën, ku argumentoi se i panderu është i përfshirë në trafikun e 678 kg kanabis nga Saranda deri te Greqisë. Balili nuk ka reaguar gjatë leximit të kërkesës së prokurorit, ndërsa gjykata caktoi datën 23 prill për seancën e radhës, ku pritet të lexohet vendimi. Pretenca u lexua nga prokurori Ened Nakuçi, i cili kërkoi 18 vite burg për ta shtëquajtur Escobar i Ballkanit, por duke qenë se ndaj tij është pranuar gjykimi i shkurtuar, përfundimisht prokurori kërkoi dënimin me 12 vite. Në leximin e konkluzioneve u argumentuan dhe 3 akuzat e tjera, grupi strukturuar kriminal, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Sipas hetimeve është faktuar se 47 vjeçari ka bashkëpunuar me disa shtetas grek dhe shqiptar për trafikun e drogës, destinacioni i së cilës ishin vendet e Bashkimit Evropian. Gjithashtu, sipas prokurorit, Balili dhe familjarët e tij kanë fshehur pasurinë duke mos e deklaruar sakt. Prokurori argumentoi se një shumë prej 30.000 eurosh në llogaritë të bashkëshortes së Kelmend Balilit nuk justifikohej. Ndërsa 3 ditë më parë prokuroria i kërkoi gjykatës së krimeve të rënda konfiskimin e pasurive të Kelmend Balilit, vlera e të cilave është miliona euro. I është kërkuar gjykatës që në favor të shtetit të kalojë kompleksi turistik Santa Quaranta, i cili ndodhet në bregdetin e Sarandës, 27.000 metra katror truall, 23 apartamente dhe një njësi tregtare 120 metra katror. Edhe këto ndodhen në qytetin bregdetar. Sipas hetuesve, këto prona janë produkti i aktivitetit kriminal ku është përfshirë Kelmend Balili dhe kryesisht trafiku i drogës. Gjykata e apelit për krime të rënda është detyruar të shtyjë për të 6ën herë seancën ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të pandeurve të tjerë. Edhe këtë herë shkak është bërë mbrojtja pasi avokati Emiliano Shullazit, Vladimir Meçe, duke paraqitur një raport, njoftoi mungesën e tij për shkaqe shëndetësore. Edhe avokati i caktuar nga gjykata për Gilmando Dani njoftoi se nuk mund të ishte mbrojtës i tij pasi në shkallë të parë ka mbrojtur Ylvi Beqen. Në këto kushte gjykata shtyu seancën dhe bëri zëvendësimin e avokatit. Tragedi në një familje në fshatin Beg të Pukës, ku gjatë natës shtëpia është përfshirë nga flakët, përpasoi humbën jetën një çift bashkëshortësh, ndërsa arritën të shpëtojnë 4 fëmijët e tyre dhe 2 gjyshrit. Një çift bashkëshortësh ka gjetur vdekjen në Pukë si pasojë e flakëve të zjarrit. Ngjarja e rëndë ndodhi në fshatin Breg rreth orës 1 të mëngjesit. Viktimat, Petrit dhe Davandoj, po flinin në katin e 2 të banesës. Zjarri është pikasur nga i zoti i shtëpisë, 82 vjeçari Pal Gjoni. Ai së bashku me 4 niprit dhe bashkëshorten e paralizuar kanë mundur të shpëtojnë. Dëshmitarët tregojnë skenat merri. Fëmijët, më i madhi 12 vjeç, janë hedhur nga kati i dytë për të shpëtuar flakëve.
2 autoambulanca kanë marrë me urgjencë të lënduarit, duke i transportuar drejt spitalit të Pukës. Gjendja të lëndurve është e mirë, kanë disa djegje të lehta të durve të fëmijëve, kurse 2 të moshuarit nuk kanë pas probleme. Policia thot se zjarri ra në dhomën ku ndodheshin 2 viktimat. Nga hetimet paraprake dyshohet se shkak është bërë shkëndija elektrike në rrjet. Një pako e dyshimt pranë gjykatës së Florës ka alarmuar banorët e zonës, dyshohet se brenda saj mund të ketë lëndë eksplozive. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar forcat e policisë, ndërkohë që pritet mbërritja e efektiveve të gjenjos. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ecim më teme të tjera informacione, Kryeministri Edi Rama ka bërë sot të tjera kritike në drejtim të rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Konit, për të cilin tha se ka keq kuptuar autonominë universitare. Rama ka kërkuar nga universitetet që të bëjnë vettingun e titujve akademik. Në distancë vjen përplasja e kryeministrit me rektorin e Universitetit të Tiranës. Mynir Koni në një letër të hapur bënte përgjigjes dekanët për mos funksionimin e disa hallkave në rektorat, që bëjnë të pamundur mes të tjerash dhe aksesin e studentëve në bibliotekën digjitale. Por ndryshe mendon kryeministri, i cili akuzon Konin se ka keq kuptuar autonominë universitare. Në vend se t'i zgjidhi, rektori ankohet. Po si t'ja bëjmë? Universiteti është autonom. Nuk është liri për të bërë tendera, apo e drejt për t'u zënë dhe për të bllokuar universitetin për tendera. Rama këmbgul se universitetet e kanë në dorë për të bërë vettingun e titujve akademik, që sipas tij ashtu si vettingu në drejtësi, do të nxjerrë jashtë sistemit universitar shumë pedagog. U bën doktorët e shkencave sikur janë shalqi. Së bashku me ministrin e arsimit, kryeministri mori pjesë në prezantimin e programit të praktikave të punës së studentëve si pjesë e paktit të universiteteve. Për 3 muaj, studentët do të kenë mundësi për të krijuar një eksperiencë pune, jo vetëm në sektorin publik, por dhe atë privat. Përveç falenderimeve për këtë mundësi, nuk mungojnë nga studentët e pranishëm dhe urimet për ministrin e sapo martuar Besa Shahini. Një ministre të ta shikojmë, llokume nuk morën, po jemi në pritje, do presim. Në pritje për çfarë? Për llokumen. Ka degeneruar në përplasje të dhunshme me policinë aksioni Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit për të liruar hapësirat e projektit të bulevardit të ri. Banorët kërkojnë dëmshpërblim për banesat e tyre, sepse janë në proces legalizimi ose kanë marrë përgjigje negative nga aluizni. Aksioni Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit për të shembur disa banesa që do t'i hapin rrugë vijimit të projektit të bulevardit të ri në zonën e Bregut të Lumit në Tiranë, ka hasur në kundërshtimin e banorëve. Për të ndaluar aksionin, banorët dolën përpara fadromave. Hodhën gur në drejtim të policisë, dogjën goma. Rreth 40 banesa janë parashikuar të prishen në këtë zonë, por banorët kërkojnë fillimisht të shpronsohen, edhe pse një pjesë e ndërtesave janë në proces legalizimi, ndërsa të tjerave ju është refuzuar kërkesa nga aluizni. 38 familje na shpensohen si 208 familje tjera. Këta kërkojnë vetëm shpërblimin sipas ligjit, që ja kanë premtuar vetë. Proces legalizimi ka qenë pa është anulluar. Deputet të Partisë Demokratike dolën në mbështetje të banorëve. Loti 1 dhe loti 2 janë dëmshpërblyer. Qeveria vendosi që në lotin e 3 mos të dëmshpërblente absolutisht asnjë qytetar dhe vendosi t'i dhunoj ata. Pas tensioneve që zjatën rreth 3 orë, policia është larguar, ndërsa banorët kanë njoftuar për protesta të tjera deri në realizimin e kërkesave të tyre. Biznesi dhe konsumatori kanë rritur pritshmërinë për përmirësimin e situatës ekonomike. Në vrojtimin e bërë nga Banka e Shqipërisë rezulton se peshën më të madhe në shtimin e optimizmit e ka patur sektori i ndërtimit, ndërsa industria e ka patur ulje.
Besimi në ekonomi, biznesit dhe konsumatorit u rrit me 4.3% për 3 muajt e parë të këtij viti. Sipas vërtimit të Bankës së Shqipërisë, motori kryesor i rritjes së këtij indeksi, pas një rënje që pësoi në fund të 2018-s, ishte sektori ndërtimit. Aktiviteti ndërtues u rrit me 9%, ndërsa porosit për të blerë apartamente u zgjeruan me 6.7%. Megjithatë, gjendja financiare dhe kryesore të ekonomisë është nën mesataren historike. Kështu tregtia, edhe pse në përmirësim nga një tremujor më parë, ka një indeks negativ prej -11.4% të situatës financiare në këtë periudhë. Pritshmëritë për shtimin e punësimit shënua rritje, ndërsa gjendja ekonomike për periudhën që vjen pati një prirje rënëse në këtë indeks. Industria ka ulur besimin në ekonomi përgjatë këtij viti. Shkaqet kryesore që rendit vërtimi i Bankës Qendrore lidhen me rënien e kontratave porositëse, gjendjes së inventarëve dhe uljes së kërkesës për blerje nga jashtë vendit, ndërsa besimi i konsumatorit ka patur një prirje më të mirë se në muajt e mëparshëm, referuar blerjeve të mëdha, edhe pse negativ në -54%. Indeksi i besimit të konsumatorit u përmirësua me 3.2% për këtë periudhë, ndërsa ka shfaqur pesimizëm lidhur me tendencën rritëse të çmimeve. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka shpallur zgjedhjet e parakoshme për kryetarët e 4 komunave në veri të vendit. Ndjekim raportimin nga Prishtina të Blerta Dalloshi Berishës. Më 19 maj pritet të mbahen zgjedhjet e parakoshme në 4 komunat veriore të Kosovës: Mitrovice, Veriut, Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok. Para se të shpallte zyrtarisht vendimin në konsult për këtë, në presidencë ishte kryetari i AKQ-s Valdete Daka. Kryetarët e këtyre 4 komunave të Veriut nga lista serbe patën dhënë dorëheqje nga postet e tyre më 27 nëntor të vitit të shkuar. Ndërkohë, kryetarët e grupeve parlamentare të PSD-s, AAK-s dhe Nismas kanë dorëzuar sot në gjykatën kushtetuese dekretin e presidentit lidhur me emërimin e anëtarëve të KQZ-s. Konsiderojmë se është bërë shkelja pikërisht pse nuk është zbatuar ajo kërkesë e presidentit për t'i nominuar ose për t'i dekretuar gjithë anëtarët e grupeve parlamentare. Pluralizmi nuk nënkupton koncentrimin e përfaqësimit në KQZ vetëm në 3 grupe, por në gjitha ato të cilat kanë grupe parlamentare, e ashtu siç e parashë edhe kushtetuta e kësaj republike. Ne konsiderojmë se na janë shkel të drejtat tona si grupe parlamentare. KQZ-ja për më shumë se një vit ka qenë jo funksionale për shkak të mos dekretimit të anëtarëve të rinj të këtij institucioni nga ana e presidentit. Presidenti Thaçi ka dekretuar së fundmi nga 2 anëtarë të partive më të mëdha parlamentare në KQZ, ndërsa këto 3 parti kanë mbetur pa anëtar. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Presidentët Erdogan dhe Putin takohen në Moskë për të biseduar mbi blerjen e sistemit raketor nga Turqia. Rritja e bashkëpunimit ushtarak dhe afrimi mes tyre shqetëson NATO-n dhe në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Teksa Shtetet e Bashkuara dhe NATO bëjnë thirrje për rrezikun e influencës ruse në Europë dhe Ballkan, Recep Tayyip Erdogan vijon afrimin me Moskën. Presidenti turku prit këtë të hënë në Moskë nga homologu i tij rus Vladimir Putin. 2 krerët e shteteve mbledhin Këshillin e 8 të bashkëpunimit të lartë mes Ankaras dhe Moskës. Në krye të agjendës së takimit është blerja nga ana e turqëve të sistemit raketor rus S-400, çka ka shqetësuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n. Pajisja e Turqisë, një prej aleatëve kryesor të NATO-s me sistem raketor rus, ka vënë në alarm aleancën ushtarake. Washingtoni ndërpreu furnizimin e Turqisë me avionët luftarak amerikan F-35, pasi sipas Departamentit të Mbrojtjes me blerjen e sistemit S-400 cënohet siguria e aleancës. Putin e Erdogan pritet të diskutojnë edhe për Sirinë. Marrëdhënia e afërt mes 2 presidentëve është përshkallëzuar ndjeshëm në 2 vitet e fundit, që pas të kalimit të tensioneve që patën lidhur me incidentin e rrëzimit të avionit rus nga Turqia, Putin dhe Erdogan janë takuar plot 15 herë. Libia është në nisje të një tjetër lufte civile. Forcat rebele kanë rrethuar kryeqytetin dhe kërkojnë rrëzimin e qeverisë. Deri tani janë shënuar 21 të vrarë. 8 vjet pas vrasjes së diktatorit Muammar Gaddafi që pasoi luftën e ashpër civile, Libia është në prag të një tjetër përplasjeje që kërcënon sërish stabilitetin e lindjes së mesme. Forcat rebele të ushtrisë kombëtare libiane të udhëhequra nga generali Khalifa Haftar synojnë të marrin me forcë kryeqytetin Tripoli, por rezistenca e qeverisë së kryeministrit Fayez al-Sarraj, i cili ka mbështetjen e Kombeve të Bashkuara, rrezikon të shkaktojë gjakderdhje të mëdha.
të paktën 21 persona humbën jetën të dielën pranë Tripolit. Fuqitë ndërkombëtare u kërkuan palëve të shpallin disa orë armpushim në mënyrë që të evakuohen qytetarët. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo bëri thirrje për bisedime për shmangjen e përkeqësimit të situatës. Shtetet e Bashkuara kanë ende një kontingjent të vogël të trupave ushtarake në Libi, që ndihmon në luftën kundër Shtetit Islamik dhe Al-Qaedës. Tërheqja e ushtrisë amerikane nga Libia në vitin 2012 pas rrëzimit të diktatorit Gaddafi u la terren organizatave terroriste dhe zhyti thellë vendin në kaos dhe përplasje civile. Në ikje nga shtëpia e bardhë, ish-presidenti Barack Obama pranoi se vendimi për largimin nga Libia ishte gabimi më i madh i presidencës së tij. Partia e presidentit Macron në Francë është angazhuar maksimalisht kundër atyre që njihen si lajme të rreme, të cilat bëjnë fushat për forcat e ekstremit të djathtë. Rrezikun e këtyre lajmeve gjatë zgjedhjeve europiane e ka paralajmëruar edhe Brukseli. Rreth një muaj nga zgjedhjet në Parlamentin Evropian, qeveritë kryesore të vendeve antar të Bashkimit Evropian janë në alarm maksimal për një rrezik të përbashkët, fake news. Në Francë, partia e presidentit Emmanuel Macron, La République En Marche, kërcënohet fort nga rritja e frymës euroskeptike të Frontit Nacional. Sondazhet flasin për një garë të ashpër, çka ka detyruar partinë në pushtet të mobilizohet prej muajsh në një fushat anti-fake news. 10 persona janë angazhuar në paralajmërimin e opinionit në rrjetet sociale dhe media për informacione të rreme. Të njëjtin hap e ka ndërmarrë edhe vetë Komisioni Evropian përmes ngritjes së ekipeve të parandalimit të dezinformimit. Sfida madhore e europianëve mbetet bllokimi i informacioneve të rreme që pritet të destabilizojnë fushatën zgjedhore, përballë një Europe të përçarë nga rrymat populiste gjithnjë në rritje dhe me Britaninë e Madhe me një këmbë jashtë Bashkimit Evropian. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ishte në Gjenevë në atë që ishte edhe dita e qyteteve. Ai ka theksuar se 17 shkollat e reja do të ndërtohen. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka përzgjedhur Tiranën si një nga qytetet që ka bërë më shumë përzgjidhje në çështjes së mbingarkimit në çerë dhe kopshte dhe shkolla. Në takimin Dita e Qyteteve të mbajtur në Gjenevë, ishte i pranishëm edhe kryebashkiaku Erion Veliaj. 17 shkollat e reja që kanë sot të gjitha kushtet për qenë ndërtesa të qëndrueshme, me termoizolimin, me hapësira që i kthejnë shkollat në qendër komunitare, ishte gjë që u vlerësua sot më shumë në OKB-n e Gjenevës. Nga Gjeneva, Velia i shprehu vendosmërinë për të vijuar me ndërtimin e shkollave të reja. Unë i di të gjithë forcat që janë ngritur kundër me histeri. Dua t'i kujtoj kujdo që ngrihet kundër shkollës shqipe, që historia e Shqipërisë ka një vend shumë të errët për ata që ngren dorë kundër shkollës shqipe. Unë besoj që historia e Shqipërisë ka treguar se kush ka luftuar për shkollën dhe për arsimin shqip ka bërë investimin më të madh për vendin e vet. Duke ju referuar pikërisht protestave kundër projektit të shkollës së re të integruar në Kodër Kamës, Velia i theksoi se ajo do t'i shërbejë 30.000 banorëve, që sot janë të detyruar t'i çojnë fëmijët e tyre shumë larg nga zona e tyre e banimit. Del një tjetër dokumentar për Michael Jackson, këtë herë me nismën e familjes së tij. Everybody wanted to meet Michael or be with Michael. Living Neverland ishte dokumentari që e vuri Michael Jackson në qendër të akuzave për abuzim seksual, të ngritëra nga Wade Robson dhe James Safchak. For the rest of our lives. Por akuzat që tronditën mbar opinionin publik nuk u pranuan kurrë nga familja e këngëtarit, të cilët vendosën t'i kundërpërgjigjen me një tjetër dokumentar për të përgënjeshtruar deklaratat e dy djemve. Dokumentari zgjat 30 minuta dhe sjell disa dëshmi mes të cilave të nipit të këngëtarit Ty Jackson dhe mbesës Brandy Jackson, e cila thekson se njërin prej djemve e njeh shumë mirë dhe çdo gjë e thënë prej tij vjen vetëm për përfitime personale. Has always been a bit of an opportunist. Edhe regjizori teknik Brad Sandberg, i cili ka qëndruar në fermën e Neverland të Michael, ka treguar se aty ishte një vend shumë i qetë dhe i këndshëm dhe kurrë nuk ka parë asgjë të dyshimt. It was such a peaceful, safe, fun place. Intervistat janë realizuar nga gazetari Liam McQuan, i cili është edhe producenti i këtij dokumentari. Modelja Gigi Hadid nuk vlerësohet vetëm për paraqitjen e saj në pasarel, por edhe për aktivitetet e bamirësisë. Gigi Hadid i të jap një shembull të mirë jo vetëm në pasarel, por edhe në jetën e përditshme. Revista Variety e ka vlerësuar modelen me çmimin Power of Woman, fuqia e gruas për punën e saj si bamirëse gjatë 2 viteve të fundit. Gjatë marrjes së çmimit, Hadid tha se çdo kush mund të bëhet zë, për këta njerëz të lënë harres.
Po, ne mund të bëjmë bamirësi, ne mund t'i ndihmojmë ata. Çdo donacion shpëton jetë dhe ndihmon njerëzit. Janë qenie njerëzore po ashtu si ne. Shumë gra dhe vajza në këto vende kishin një dëshirë për të bërë më shumë, për të qenë më shumë dhe për t'u arsimuar e për të përmirësuar jetën e tyre. Si ambasadore e UNICEF, 23 vjeçaria ka shfrytëzuar famën e saj për të përcjellë nëpërmjet rrjeteve sociale dhe reklamave të ndryshme mesazhe për një botë më të mirë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.